As një pëndes për vrasin e të atit pas dëshmi së dhënë në policin nga 25 vjeqari Hysen Meta. Një dit pas e policia e dursit zbuloj dhe prangosi djalin e math si ekzekutor të pëllun Metës, dëshmia e ti zbulon detaj e tronditse në krimin e rënd ku u përfshie gjith familja. Po, uni që lova, debatuam keq, ishin dhe antarët e tjertë familjes në shtëpi. Ishte data 10 shkurt, në mes dit ka ndodhë në gjarja, nuk ishte era e par që debatonim, aty unë bush kupa, kur ikte a i në pun, i thoshim njëri tjetrit në nëndziu jetën, me këtë njëri nuk jetohet. Mes ditën e 10 shkurtit, gjatë debatit mora pistoletën dhe i qelova disa herë. Nuk më kujtohet sa ere shkrepa armën, ishim në dhomë, ata e mbuloj gjaku. Pas kësaj a i tregon se janë kujdesur të heqin nga shtëpia trupin gjatorve të natës që të mos i dikton të njëri, duke e mbështjel fillimish me plasmas dhe groposu më pas në kasole, dërsa dy dit më vonë makinën e të atit e lanë afer sektorit rinja, duke zbatuar planin e dakorcuar për të deklaruar në polici më 13 shkur, zhdukjen e të atit. Më pas dihet, ndodhi ajo që e dini dhe ju, e zbuluat, donë ta merte për si për motra, pasin e një farë mënyre, ishte shkaku i sherit, por e vërteta është kjo që themun, marë për si për autorsin, nuk jam penduar, më vjen keqë vetëm për motrën dhe vlajnë, se nuk kam fa fare. Gjetja e armës së krimit nga ana e policisë rezultoi dhe e prova kyqe për e kyçe për arrestimin e djalit të madh si autor. Policia dyshonte që në fillim se vajza nuk mund të ishte autore e vetme, nisur nga pesha trupore e viktimës, si dhe nga indiferenca e fëmijëve për të mos e telefonuar tatin gjatë kohës kur sipas tyre nuk ishte rikthyer në shtëpi.